Ish-presidenti i Republikës Alfred Mojsiu komenton situatën politike në vend ku sipas tij PD ka një problem të brendshëm që kërkon t'ia transmetojë të gjithë vendit. Mojsiu deklaron se këtë situatë ka krijuar ish-kryeministri Sali Berisha, teksa ka kritika edhe sa i përket revolucionit përmendur nga ish-kryeministri. Ish-kreu i shtetit deklaron se problemi qëndron te komisionet zgjedhore që sipas tij duhet të depolitizohen. Në marrëdhëniet me Amerikën jemi populli më pro-amerikan dhe këtë gjë ne e dim, por e din dhe amerikanët dhe gjithë bota. Shkaktarët për këtë situatë janë të gjithë, por Berisha ka një përgjegjësi si të veçantë. Revolucioni është revolucion, do të thotë dhunë, bëri dhunën në 97-ën dhe na çoi 20 vjet mbrapa, thot Mojsiu.